Efektet fillestore, ansore të cilat përdoren, më thonë tek, të cilat shfaqen tek përdoruesi, thashë janë efekte ansore të tipit të çrregullimeve, siç janë çrregullimet të traktit gastrointestinal, të vjellura, të barkëqitje, do të thonë efekte ansore të akute, do të thonë që shfaqen shpejt. Aty për aty pas përdorimit. Po, pas përdorimit, për shkak kjo, për shkak të shkatrimit të florës normale ose dëmtimit të florës normale të luktit dorëzor. Që po e quaj sistemi gastrointestinal. Më pas është paraqitja alergjive, besoj qytetarët janë të informuar që ka antibiotik ndaj cilëve mund të jemi alergjik dhe kjo është çështje shumë e ndihshme. Po, por kjo nuk ka të bëjë me përdorimin, me abuzimin e antibiotikut. Jo, kjo nuk ka të bëjë, por me qënë se zotri unë këtë rast dishtë me ditë në përgjësi, pse mos me informu që për shambull ka persona të cilët janë alergjik për shambull në penicilina dhe qka është ma e keqa nuk mund të dihet para prakisht, kështu që gjithmonë kur merën penicilina duhet me shku në konsultim e mjekun apo profesionistët tjerë shëndetësor, dhe më pas vjen rezistenca. Qka i bjen kjo? Rezistenca i bjen që është, do me thonë, bakteri të cilë njeni të e trajtu me një antibiotik të veçan, ka me fillu me ndryshu për me mujt me mbjetu përdorimit të antibiotikut që pacienti është duke e përdor, që një farë mënyre kjo bën që i njeti bakter në të armën të mësë shkatrot nga antibiotiku. Do me thonë, keni përdor së da ampicilin, pas një periude do të përdor një prap ampicilinin dhe ai nuk ka me mri me shkatru bakterin, andaj juve do t'ju duhet të kaloni në një antibiotik më të rënd, që i bjen se pas një periude më nuk do t'ketë dhe antibiotik për të trajtuar një sëmundje infektive me bakterje e cila është ma e rëzikshme dhe ma e rëndë.